Të ndërmuës, do të vazhdojmë tutje me magazinën informative Imazhi Ditës me temën që kemi zgjedhur të trajtojmë sot. Të shtunën në mbrëmje, në një lokal në Prizren, është arrestuar Antari Ovëlloqës Faik Fazliu, si pas raportit të policisë për kanosje të personit zyrtar. Në një lidhje të drejt për drejt me Skype, e kemi zotri Fazliun për të mësuar më shumë detaje se çfarë ndodhi realisht atë natë, pse është arrestuar dhe çfarë ndodhi me personin zyrtar në këtë rast policinë e Kosovës. Zotri Faik Fazliu, përshëndetje nga studio e emisionit Imazhi Ditës. Përshëndetje dhe ju. Po e shoh që jeni në shtëpi, lajmi në media ka qenë që jeni arrestuar për 48 orë, si pas raportit policisë për kanosje të personit zyrtar. Fillimisht, zotri Fazliu, çfarë ndodhi atë mbrëmje në një lokal në Prizren ku ju ishit prezent? E para që duat të them edhe sërë se ai lokal nuk është një lokal i natës, po është një lokal ku shkojnë familjarë dhe ku shkojnë gjithë klientë kështu, sepse në atë lokal kam qenë bashkë me gruan time. Ajo që ka ndodhë, faktikisht, me thënë të drejtën edhe tani, të momente unë së po mundu me kuptu, realisht pse ka ndodhë ajo, pse është dashtë ndodhë ajo, sepse unë edhe në momentin kur me kanë sulmuar polici në qësijet dhe në video në qëzimet e lokalit, edhe në momentin kur me kanë ndërguar në stacion të policis, nuk e kam ditë arsujem pse po më ndërguar, dhe nuk absolutisht unë, asë ofendimin, asë kësnimin më të vogël, nuk i kam bërë jo policit në uniform, po asë një person e fare e shabit, sepse kam qenë shumë i qenë. Po, ne kemi parë videon, zotri Fazliu, por nuk kemi video me zë, dhe për publikun, duam dim, qëfar ju pyëti polici në ato momente, cili ishte komunikimi para se të ndodhë ajo që e pam ne në video? Ja, shëllitë, polici vetëm ka, polici ka kërkushet të dhe mund të lirojmë lokalin të gjithë, dhe në se shqiet edhe atë, ne i kemi liru, kemi fillu, pakrije, se kanë qenë, për thyshe të fundit ne kemi qenë. Edhe duke da nga lokali, polici, kur faktikisht të në jam kësi, kam full me një prej ndorë stafit ato. Edhe në moment, në atë moment, polici më shëndritu, që apë më këshyrë, thajës ma shpejt lagovë. Edhe aji faktikisht, e dike që unë nuk mund të më ashtu me e shpejt, edhe po doja së më isha me e shpejt. Edhe i thash që të jesë jemi hapëshë të dalë jemi, do kaqë, ma shumë nësë kam pas asë një punë me ta. Edhe di vetëm që më është fru edhe më ka kërsnu, faktikisht, me bërtimat jo të një njeri normal. Edhe që këne pa, më ka shty pa asë një ditë, në moment, në atë moment, së ka mujtë në mojtë balancën, me jam të zonë. Po, dhe në atë lokal, ju vetëm keni qenë së bashku me bashkëshortën, si që potencuat, vetëm përpia, apo keni lidhje me lokalin në fjallë, zotri Fazliu? Jeni bashkëpronar ose diçka, apo vetëm jeni dikush që keni qëlluar aty si çdo kush që do të mund të... Jo, në, unë nuk jam bashkëpronar me lokalin, unë në njafë pronar në lokalit jemi mes të familjes, po edhe miku jemi është menager që punon ato. Gjithashtu edhe njerëz të cilët punojnë në sigurën të ati lokali janë shokët mi dhe janë mes të mi, kështu që në pronar, unë nuk jam bashkëpronar me lokalin, edhe pse në base në base të asaj që në base që kam kuptu dhe në fund është se ata një pjesë e disa polizve ose zërtare polizore ato këshin pas të dnenca që të me qesin unë pozitë të tilë dhe faktikisht unë jam e knaqër se nuk kja kam leju që dëbi në skenarin e tyre që të me provokojnë, o që shkante du të provokojnë, dhe të cilën në njërë drashtu, që unë absolutisht në asë një mënyrë nuk jam sjellë dhe në asë në do një mënyrë kam qenë shumë i qetë, asë nuk edhe në reagime, ato kamerat nuk shifën, në nuk shifën asë një gjerë, asë një reagim, vetëm nuk e kam bërë që qoftë edhe të ngesh dorën, se të ndijet zyrtari polisor i kërcënuar apo i kanosëm nga unë. Pas kësaj, ju zotri Fazliu, nuk keni refuzuar të shkoni në stacionin polisor, si kanë rjedhë në gjarjet pas asaj video që e shojim ne? Absolutisht nuk kam refuzuar fare, sepse pas të jam zuar, ku jam rritur në ata, vetëm kam të mandat akshën pas tendenca dhe pas një, pas të më thonë për asë një gjë, me kanë vendosë prangat, edhe asë nuk me kanë treguar syrë, pëse po me vendosin prangat, asë kur gjë edhe, në atë njërë dhe më dhe pse unë isha i lënduar pasi më të zuar,
nuk kanë dashur as dëgjojnë fare dhe më kanë futur makinën dhe absolutisht as kam refuzuar, as nuk kam bërë rezistencë, më kundrazi ju kam thënë me i keni vendos pranga tash çep heci unë ka dalë se nuk po mundem me jetë, kaq edhe s'kan dashur dëgjojnë fare. Unë absolutisht nuk kam refuzuar në asnjë moment sepse janë dëshmitarët ato. Jo një, jo 5, po janë 10 ose 15 dëshmitarë që vërtetën. Dhe çfarë ndodhi në stacion? Se nuk i njoh. Dhe çfarë ndodhi në stacionin policor, zotri Fazliu? Çfarë u diskutua aty? Pse të tham, pse të arrestuan? Pse erdhi deri te ajo? Kur kam shkuar në stacionin policor, normalisht nga disa dëshmitarë kam kërkuar ndihmë, kam kërkuar ndihmë, kam thënë se kam nevojë për ndihmë mjekësore dhe në ato momente kanë ardhur prapë një ditë atë dy zyrtarët policorë cilët me kanë sulmuar pa arsye, kanë ardhur dhe me kanë kërcënuar po ashtu edhe në praninë policëve tjerë dhe kanë tentuar të më provokojnë edhe në zyre, atë në zyre dhe stacionin policor, ndërsa në pas disa momente ka qenë një prej komandantëve të Azerbaijanit dhe më është drejtuar me pyetje dhe me përtim çka po kërkon ti në Prizren. Jo një herë, po tri herë, më drejtuar çka ama më po kërkon ti në Prizren. Unë si është të pyeta sepse unë herën e parë çudita kur më thotë ashtu. Pas pyetjes së tretë, faktikisht më merr shumë interesante dhe thash nuk mendoj se duhet të më lejo në Prizren me dikujt. Kaç më shumë s'kam vës, po aty e kuptova se ky grup i këtyre njerëzve më kanë njoft mua, kanë ditë çka po bëjnë edhe janë mundu faktikisht vetë se kishin pas i kishin përgatitur edhe ato kalzimet e tyre pa asnjë bazë. Pra, ju e cilësoni si diçka të përgatitur, zotri Fazliu, nuk mendoni që ka qenë aty për aty një reagim i policisë Kosovës, pavarësisht që shihet që nuk ka rezistencë nga ju, po e shihni si diçka të përgatitur, po më thoni? Po, absolutisht, nuk mund të quhet ndryshe kur unë as e rastin më të vogël, as domon as mundësinë më të vogël nuk i kam jap që ata të përdorin forcë ndaj meje. Absolutisht, as me fjalë lere më me ndonjë veprim. E kuptueshme, po pastaj shumë kush po pyet, ju jeni liruar, pasi në media ka pasur që një lajm që jeni të arrestuar ose jeni në mbajtje 48 orë. Pse ndodhi lirimi? Faktikisht lirimi nuk dosht mbahet ndalimi fare, por me mendoj që edhe domethënë sepse mendoj që në ato moment ose prokurorët që kanë qenë nuk i kanë pa videon edhe incizimin se si kanë ndjerë, si kanë vjedhur. Edhe mendoj që kanë ardhur lajthitje se unë në gjoja i kam kanosur ose kam manetik, me momentin që është parë videoja, e videon që kanë pa ata, se cili njeri me logik të shëndosh e konstatën se qka ka mundua dhe konstatën që aty nuk ka asë një shend të kanosës nga anë imë ose të kërsnimit. Ka pas pastaj reagimi, zotri Fazliu, besoj i keni lezuar edhe ju, kam po adhe një reagim të juaj në pas reagimit të Ministrit Punve të Brendshme, zotri Sveçlës, pasuan edhe reagimit të tjera, si komentoni këto? Po tash, qati komentajon, ata, faktikisht ata që janë synonimi banditizmit edhe i gjonave të dëmonë gjonave rrugashërisë, nuk mund të hedhin balë me mua pa asë një shkast, për ndryshe nuk mund të mërë kur të qohën, nëse është ministra, është ka të qohën, nuk mund të mërë rolin e prokurorit asë gjikasis dhe të mund edhe të më gjykoj mua publikisht, pa e ditu se në faktë që ka ndodhër, edhe nuk mund të më etiketoj mu me etiketat të ndryshme për qëllimet e tyre politike, sepse unë nuk përfasoj asë një forcë politike dhe nuk merë me politikë, edhe si e tilë, edhe në lokale dhe kudo që shkoj, nuk shkoj absolut rast si veteran i lutës, asë invalid, po si qytetar i lirë i vendit. Dhe si tillë, unë kam dhënë edhe shumë që të i respektoj, të krijohen institucionet tona dhe të respektohen në mua, dhe se unë kam me zemrën time në gjakun tim, në gjenin tim të i respektoj uniformën shtetërore dhe institucionet shtetërore. Kështu që nuk është pa më rastë se dikush e veshur në petkën e pushtetit, më të dojtë me gjykoj mua publikisht, pa e ditur se faktikisht e që ka ndodhur. Ju keni vazhduar ankesën tuaj në inspektoriat të policisë, zotri Fazliu? Po, mos. Kam bërë kolëtëm, kam bërë ankesë zyrtare në inspektoriat, edhe tash inspektoriat i ka
Mendoj që i ka të gjitha deklaratat, i ka të gjitha provat, edhe provat e lëndimit tem, i ka edhe kamera të sigurisë, po i ka edhe dëshmitar në dispozicion. Dhe më presë që inspektorat të jepë një përgjigje të merituar a gjithë natyre që ke shpërdorë në uniformën për të treguar atë rrugën të shkasi qytetarëve të obligacionës kur të qofshin. Dhe po më thoni që rasti juaj nuk duhet politizuar nga asnjëra palë, sepse ka reagime nga të gjitha anët. Realisht, sot ka edhe një komunikat sa po doli dy orë më parë nga OVL e UÇK-s për rasin tuaj, për në përgjithësi për çështjen e qeverisë kurti. Po, dëgjom, organizata veteranëve të luftës nuk përfaqëson asnjë fushë politike. Po, dhe organizata veteranëve të luftës me të drejtë, jo në rastin tim, po është e obliguar që të reagoj kur shkelen të drejtat një veteranit luftës apo një invalidit të luftës. Edhe kjo është dukshëm shi e qartë se këtu ka pas një abuzim të drejtave të qytetarëve, të këtas drejtës time si qytetari i lirë i Republikës së Kosovës. Organizata veteranëve me deklaratat e veta nuk përfaqëson qëndrime politike. Ajo merret me veteranët e luftës dhe me invalidët e luftës, kështu që nuk organizata veteranëve nuk përfaqëson. Po gjithsesi, unë mendoj që ky rast nuk ka nevojë që të politizohet, po gjithsesi ka nevojë që ne të trajtohet ashtu si duhet, edhe kush do të qoftë që kështë përdor uniformën edhe instrumentet të shtetit të Kosovës duhet të kenë vendime të merituar dhe ka të kenë trajtimin e merituar, e asesit të del në mbrojtja politika ose ata të cilët të gjithë e dim se janë sinonimi e veprime rruga shërë dhe banditeske, që të dalit në mbrojtje të diqka e që është e pa drejt dhe në mbrojtje të dhunës në bëjtë qytetarëve të Republikës Kosovë. Kur të qofshin ata? Dhe ju do të vazhdoni me procedurat ligjore, zotri Fazliu, edhe një pyetje këta policët që ishin aty, nuk i njihni, nuk i keni parë më herët? Jo, absolutisht. Asnjë prej tyre? Asnjë, absolutisht. Asnjë. Do të vazhdoni me procedura ligjore tek inspektoriati dhe tutje për të zbardhur atë që ka ndodhur aty? Po, pa tjetër, sepse unë jam trajtuar jashtë zakonisht një shqyrzore nga këta njerëz të veshur në uniformë policisë të Kosovës, cilët nuk e di se ku kam mësuar shu të trajtojnë, që trajtojnë në qytetarët e Republikës së Kosovës. Zotri Fazliu, faleminderit për këtë intervistë drejt për drejt, ekskluzive për emisionin Imazhi Ditës. Ne do të vazhdojmë të trajtojmë këtë temë edhe në studion e emisionit Imazh me mysafir të tjerë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Dhe rikthehemi më njëherë në studio me ushtruesin e detyrës së OVL UÇK-s, zotri Faton Klinoaku, për diskutuar për këtë temë, por edhe për protestën e paralajmëruar me 12 qershor. Mirë se erdhe, zotri Klinoaku, faleminderit që jeni në studion e emisionit Imazhi Ditës. Mirë se gjetëm dhe përshëndetje për teleshikuesit. Ju sapo e keni përfunduar një mbledhje dhe e keni dorëzuar tek mediat ose e keni transmetuar atë që është diskutuar në mbledhje, po duam dim më shumë detaje rreth asaj mbledhje që e keni pasur sot në zyret OVL UÇK-s. Fillimisht, kam pa një reagim t'juaj në rrjetin social Facebook për rastin e zotrit Fazliut. Besoj që do t'i shfrytëzoni këto minuta për të reaguar edhe publikisht. Si e shikuat gjithë këtë që ndodhi të shtunën në mbrëmje? Po, faktikisht mbledhja kryesis, se zakonisht një 2-3 ditë përpara e thrasim përmes telefonatave, është thirrë të premten, është para rastit, se para se me ndodhë rastit zotit Fazliu. Dhe në momentin që më kanë dërgu mu videon dhe kam pasur ngjarje, natyrisht që kam reaguar për shkak se nuk ishte ashtu si që ka dalë në përmedia, që zoti Fazliu ka ushtruar dhunë apo ka fyër policit, për si shihet në video, faktikisht policia, kështë apo ne apo dy persona policis, aty shihet një, ka ushtruar dhunë ndaj zotit Fazliu dhe pa marë parasysh se aty si u tha që janë shkel masat e pandemis, pa marë parasysh policia Kosovës, asë një pjestari policisë Kosovës, nuk duhet ta keqë përdoru uniformën dhe ka mund të bëj këtë gjë me ndonjë etiket që t'ja ta denoj dikë në qofë se ka shkel këto mosa, por edhe në qofë se ka debat mes një qytetari dhe një polici, natyrisht që policia po ashtu duhet respektoj ligjet që i ka para vetes. Ne si pjestarë të ushtrisë qindërore të Kosovës
Natyrisht që luftën e kemi bërë që ta sjellim një polici korrekte, një polici që do të jetë për qytetarët e Kosovës dhe faktikisht policia e Kosovës është, sepse është edhe në bazë të shumë raporteve që kanë dalë që është polici profesionale dhe në këtë kuptim rasti i zotit Fazlir nuk do të ndikoj të dikush që të dikush ta kritikoj policinë e Kosovës sepse policia e Kosovës. Ju respektoni institucionin, po flisni për rastin specifikisht. Po edhe policia e Kosovës, pjesëtarët e saj natyrisht që i kanë ato kontrollet e veta dhe është për shembull inspektorati i policisë sa i cili kontrollon edhe policit për sjelljet e tyre. Pra, ju reaguat pasi e pasi video? Kam reaguar me qenë se më kam dërgu videon, pastaj e kam bo reagimin dhe vetëm e kam bo një sqarim që Zoti Fazliu paraqitet si antori kryesisë organizatës veteranëve që nuk është, ka qenë antori kryesisë më herët para disa viteve, ka qenë edhe ish drejtuesi organizatës, kryetari organizatës ka qenë, aktualisht është antori kryesisë shoqatës invalidëve të luftës, por në organizatë veteranë nuk ishte në organizatën kryesi, dhe kam thonë dhe kam paraqitur ashtu si që kam pa unë në video dhe kam kërkuar po ashtu që me këto gjërat të merret edhe gjykata. Po, do tjetë pjesë e gjykatës, kjo besoj edhe do të vazhdojmë procedurat ligjore për të sharuar atë që ndodhi dhe që kemi pa edhe ne si publik, por ajo që më bëri për shtypje, zotri Glinaku, ju me njerë pas mbledhet në këtë komunikat për media, thoni që të gjithë e kemi ditur se institucionet e Kosovës kanë dalë hapër jashtë lirave kombëtare. Që nuk kupton kjo? Po ju, edhe si qytetar, edhe si mediume, me siguri keni përcjellë që në këto institucione nuk asë gjë nuk ka kombëtare. Nuk ka kombëtare sepse faktikisht përveç që bëjnë politika të shumta kur është rasti sepse edhe partitë politike por e pastaj kur vinë në institucione gjithmonë kesh përdorimin e vlerave kombëtare bëjnë gjatë fushatave elektorale ndërsa kur i fitojnë zgjedhjet dhe kur dalin apo vijnë në institucione natyrisht që nuk merren ato vlera fare. Pra, ju po më thoni që gjitha partitë politike po e politizojnë luftën e UÇK-së? E kanë politizuar vazhdimisht dhe kur kanë fitu besimin e popullatës, pastaj nuk je marrë me të. Ju për shembull, keni rastin e kësaj qeverie, u bën gati 3 muaj po bën dhe nuk është hapa ende zyra për kategoritë e luftës, gjë që me të vërtetë është një skandal i madh. Qeveria Kurti apo kryeministri Kurti arsyetohet se nuk po mund të caktohet këshilltari i kryeministrit për këtë kategori, për shkak të një rregullore që ka miratuar qeveria Hoti, por ne i kemi kërkuar në takim që kemi pas me zotin Kurti që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt, na është premtuar që do të bëhet brenda 2 javësh dhe nuk ka ndodhur ende. Edhe i kemi kërkuar po ashtu përsëri që këtë zyre ta funksionalizoj qoftë me on të asoj rregullore që e ka të miratuar nga qeveria Hoti apo në qoftë se nuk dëshiron ta funksionalizoj me atë rregullore, atëherë ta largoj atë rregullore dhe ta caktoj personin i cili do të merr me këto kategori. Ne kemi shumë probleme, kemi veteran të luftës, fëmijë të tyre që vinë vazhdimisht në zyret tona, për shembull, rasti më i rëndë që është që kur veterani vdes, nuk mund ta gëzoj pensionin bashkëshortja e tij, pse nuk do duhet që departamenti për kategoritë e luftës që është atje poshtë, nuk do duhet që të kërkonte përsëri vërtetim të veteranit nëse ka vdekur, sepse ai vërtetim ka ekzistuar në kohën kur ai ka marrë pensionin, u a kërkojnë përsëri një vërtetim të tillë dhe ai vërtetim nuk mund të merret sepse nuk ju lejohet apo nuk ju realizohet pensioni familjarit apo bashkëshortes së veteranit nëse ne një vërtetim ja japim sepse atë vërtetim duhet ta lëshojë vetëm ajo zyre. Pra, po më thoni... Pastaj ka probleme të tjera që veteranët e luftës, fëmijët e tyre, sidomos në fakultete nuk mund t'i gëzojnë beneficionet që përkosin me ligj për shkak të atyre vërtetimeve. Pra, po më thoni që në takimin që keni pas me kryeministrin Kurti, kishte një vullnet për ta rregulluar për këto dy javë dhe kjo nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. Ka pas. Edhe arsyetimi është ajo që ka ndodhur në qeverinë Hoti. Arsyetimi ishte te ajo rregullore gjatë që është bëllë te në kuvendin e Kosovës që ja lojnë fajin njëri tjetrit. Dhe çfarë do të vendosni tutje ju do të vazhdoni të kërkoni takim me kryeministrin Kurti apo tash kohëve të fundit apo siç e kam dëgjuar dhe ai ka thënë që do të funksionalizohet brenda këtij muaji dhe të shohim ne presim se a do të funksionalizohet përndryshe ne vetëm mund t'ju bëjmë thirrje veteran pastaj që të drejtohen te qeveria se s'kan që vinte ne të drejtohen atje. Po, po kur thoni institucionet e Kosovës kanë dalur hapur janë shumë institucione zotri Klinaku në kënd aludoni respektivisht në institucionet e Kosovës janë qeveria dhe kuvendi. Të gjithë janë hapur
kundër vlerave kombëtare, po. Nuk thotë që jam kundër, po nuk ka ndalë jashtë këtyre vlerave dhe nuk merren fare me to. Dhe keni fjalën për veteranët e luftës, që nuk merren fare. Vlera kombëtare nuk janë vetëm veteranët, po janë për atë po dua që të janë edhe të tjera, përveç luftës janë edhe çështje edhe vlera të tjera që dhe i kanë lënë në plan të dytë. Se po, në plan të dytë, sepse populli unë vazhdimisht ka luftuar edhe para UÇK-s, edhe deri te UÇK-ja. Por në pikën e dytë keni parë thoni një tendencë të akuzave ndaj krerëve të UÇK-s nga kryeministri Kurti, ministrja jashtme Gërvalla dhe tani ministri i brendshëm Sfisla. E keni dëgjuar deklaratën në Bruksel? Të kujt? Të zotit Kurti, kryeministrit. Edhe pse kemi kërkuar që të sqarohet edhe pastaj është sqaruar. Është sqaruar, realisht deklarata e keni fjalën për kriminalët e. Është sqaruar në kuvendin e Kosovës. Ne kur kemi qenë takimi kemi kërkuar që ta bëj garantoj mbrojtjen lirisë të krerëve të UÇK-s. Na ka thënë që nuk është e lejuar apo nuk përzihet në çështje të drejtësisë. Faktikisht gjykata speciale është miratuar nga kuvendi i Kosovës dhe edhe pse ne e dim që nuk ka të bëj fare me Kosovën, apo por me themelimin e saj me dokumentacion është e Kosovës dhe jo vetëm ajo, por çdo gjykatë në Kosovë për një rast të caktuar mund të ketë rregulla se si mbrohet personi në liri. Dhe unë i kam treguar në takim që e keni edhe në nenin 41 të ligjit për dhomat e specializuar parashihet se si bëhet apo si bëhet mbrojtja në liri. Dhe kjo mund të bëhet pastaj që pjesëtorët apo të akuzuarit apo ata të paraburgosurit mund të paraqiten edhe përmes video linçeve në ato seanca gjyqësore, por mund të paraqiten pastaj edhe kur ti thret vetë gjykatë. Do të thonë në këtë drejtim nuk ka pas gatishmëri. Dhe pastaj doli që qeveria të bënte presion në dhomat e specializuara për mbrojtjen e lirisë apo si ishin këto zgjidhje? Nuk ka nevojë të mendur një shtet i tretë, një organizatë ndërkombëtare. Shteti i tretë ka shpërdorin sepse nuk shteti i tretë është vetëm nëse i paraburgosur e kërkon. Shtetin e tretë, sepse shteti i tretë faktikisht janë duke keq përdorur sepse në ligjin për dhomat e specializuara kryesorja është mbrojtja në lirinë Kosovë, edhe atë në shtëpinë e tij. Secili mund qëndrojnë në shtëpinë e tij dhe pastaj të mbrojnë. Po për këtë vendos gjykata. Gjykata po do të mundë pushtetet janë të ndara, do të mundë qeveria të ndikonte në pushtetin. Unë e di që vendos gjykata dhe zoti Kurti na ka thënë që po presim nëse avokatët kërkojnë diçka, por ne po presim nëse avokatët ju kërkojnë se a do ta bëjnë kët. Pastaj doli raporti i BE-s se kryeministri Kurti është takuar në Bruksel dhe ju ka premtuar bashkëpunim dhomave specializuara gjatë që ishte në kundërshtim me atë që kemi pasur në takim. Ai tha që s'dua të përzihem ndërsa doli vetë raporti nga ana e BE-s që ai ju ka premtuar bashkëpunim. Dhe nëse edhe për këtë kemi kërkuar sërim, nëse ai ju ka premtuar bashkëpunim si kryeministër, atëherë pse nëse ju premton bashkëpunim pse mos kërkoj prova dhe që ti garantoj mbrojtje liri të gjithë krerëve apo pjesëtarëve tu që kësionë. Po, deklaratën që e përmendet kryeministrit Kurti ka pas një sqarim në kuvendin e Republikës Kosovës dhe kryeministri Kurti nuk mendon që lufta UÇK-s ka qenë luft jo e pastër, e potencon disa herë, pastaj e keni ministrin e jashme Gërvalla edhe tani ministrin e brendshëm Sfisla. Ministrin e brendshëm për këtë që deklaroj pas rastit të zotri Faik Fazliut? Ministri brendshëm nuk është kryepolicë. Duhet ta ketë parasysh që për policinë e Kosovës përgjegjës është nëse ata i shkelin rregullat është inspektorati i policisë dhe është ndërhyrje e ministrit në qoftë se merret me statusin në Facebook, në qoftë se merret me policinë. Një ministër e ka për detyrë që vetëm t'i koordinoj institucionalisht policinë e Kosovës, ndërsa se kush merret me policinë e Kosovës janë organet brenda saj. Janë komandante e policisë, por asë në këtë rast komandantët e policive nuk mund të ndërhyjnë në qoftë se dikush apo ndonjë polic shkel ndonjë rregull apo ndonjë ligj, por është vetëm inspektorati i policisë kosovare. Pra, po më thoni që zoti Sfisla nuk do duhet të reagonte fare. Po zoti Sfisla, jo, un për shembull kam reaguar dje sepse ai e quan për shembull atë se çka i ndodhi zotit Fazliu se siç e tha ka kaluar e koha e veprimeve banditeske ndaj policisë kosovare, gjatë që i tërë opinioni e di që veprime banditeske dhe që ka gjujt policinë me molotov është pikërisht zoti Sfisla. Dhe për këtë reaguat? Natyrisht, për këtë dhe pse po ndërhyjnë në policinë e Kosovës,
kur atë faktikisht jenë video, dhe është çështje vetëm e organeve gjyqësore që ta tregojnë se çka ka ndodhur aty dhe se kush do të ndaj kujt do të merren mos. Po për zonjën Gërvalla, për këto deklarata që i ka thënë para se të ishte ministre, e keni fjalë? Ka vazhduar edhe pasi të jetë ministre. Specifikisht për UÇK, specifikisht ka thënë që në Kosovë ka pas krime apo vrasje politike, gjë që nuk është prokuror. Se çfarë vrasje ka pas në Kosovë janë vetëm organet gjyqësore dhe vetëm instanca e fundit e një gjyqësie mund vendosë se çfarë vrasje ka qenë. Si ministre punëve të jashtme, po më thoni? Si ministre punëve të jashtme. Se di që ka folë më shumë për korupcionin, po ato deklarata i ka thënë edhe si qytetare... Si ministre punëve të jashtme, si zëvendës kryeministre ka thonë në një televizion ku kam qenë unë mysafir, e kanë lëshu deklaratën e saj, ka thonë që në Kosovë ka pas vrasje politike. Deklaratë e bërë si ministre, po më thoni? Si ministre. Nuk është edhe shumë, kohë ndoshta para dy javë. Para dy javëve. Mirë, nuk do të ndërhyj në këtë pjesë sepse nuk e kam. Por është edhe komplikuar edhe deklaratat e saj apo intervista që ka dhënë për mediumin zviceran, ajo e thot ndryshe ndërsa ata të gazetës i dalin ndryshe. Po, dhe për rastin e zotrifaj. Dhe në qoftë se nuk i ka thënë ato, është mirë që të ngres padinë ndaj atij mediumi. Ose realisht të demantoj. Gjithsesi nuk do nëse si kemi këto deklarata që ti komentojmë bashkë, ndoshta nuk do të mund të lëshohem dhe të pyes më tutje, por mendova për deklarata të cilat kanë qenë publike gjatë tyre ditëve në media. Po lidhe me deklaratat që i ka bërë sa në kohën kur nuk ka qenë ministre, faktikisht kryeministri Kurti nuk është dosur ta bëjë as ministre fare. Sepse duke pasur parasysh se çfarë deklarata ka dhënë ministri nuk i bën dorë Kosovës, një ministër e tillë. Realisht, zotri Kurti del në mbrojtje të zonjës Gërvalla, sepse ai thot që lufta e UÇK-s do tjetë e shenjt në kuptimin që i gjithë kabiniti... Nuk e ka për luftu UÇK-s, për në qëfë se e shkarkon ministrën Gërvalla, bjem nga pushteti. E mendoj një kështu? E mendoj se vetëm për qështje pushteti është, sepse vetëm 60 vota i ka, dhe në qëfë si largohen e ata, nuk i mbetet, pas ta jetë pakicë. Kishtë shkarkuar njerë një ministrë dhe nuk e kishtë pasë. Por, e kemi të ditur që një herë zotri Kurti kishte shkarkuar një ministër dhe e humbi pushtetin. Mendoni se ka shkarkuar një ministër më herët që ka qenë Rikallë, më duket? Jo, ka qenë zotri Agembeliu. Kur ka qenë edhe në opozitë ka kërkuar shkarkimin e Rikallës ndërsa vazhdon të akuzoj ky po ja rojan ky i listës serbe tash i ka thonë kryeministit edhe hipokrit dhe nuk di pse nuk e shkarkon. Dhe një ministër kur i thot kryeministit hipokrit, unë nuk e di se si mund të përnashmete. Pas arestimit, thoni, dhe dhunës ushtruar ndaj zëtri Faik Fazliu, thot që nuk duhet të mirët vetëm OVL-ë që kësë për gjitha partit politike. Në anën tjetër e pyta zëtri Fazliu që do duhet politizuar kjo, a i arsujton shumë mirë këtë pjesën e reagimit të OVL-ës, sepse është antar i organizatës veteranëve të luftës, por a do duhet merreshin me këtë partit politike, zëtri Fazliu? Ashtu si që merremi ne, edhe është dorësur, natyrisht që është dorësur edhe partitë politike në merren me të jo vetëm organizata veteran, por kur është çështja se çka ka ndodhur dhe çka do të vendosë tutje, natyrisht që edhe ne në komunikatën tonë kemi thonë, kjo çështje duhet të mbetet organeve të drejtësisë dhe natyrisht që edhe ne si organizata veterane e kemi thënë që i besojmë organeve të drejtësisë për verdiktin final. Dhe pse të merren partitë politike nëse presim një vendim të gjyqësorit? Po është dorë që të merren me skandalin që ka ndodhur, sepse me të vërtet me përplas një person invalid të rënd, siç është zoti Faik Fazliu, sepse është i shkollës të rënd, dhe të përplaset ai ka mund të edhe ajo përplasje ka mund të jetë me të vërtet edhe me pasoja fatale për te. Dhe keni parë një reagim të partive politike, zotri Klinoa? Nuk ka pas, faktikisht, ka pas disa reagime të individve, ka pas, por diçka të partive politike nuk kam pas që ka pas. Nuk keni parë. Dhe në fund të komunikatës flisni për një protest që ju e keni arsituar edhe në jetin social Facebook duke thënë që jo vetëm kjo që i ndodhi zotri Faik Fazliut, por keni thënë edhe skandalin kur Farif Fazliu, i cili është familjari dy dëshmorve, është ftuar nga gjykata speciale në luftë, ka qenë vetëm 8 vjeqar, ka shkelje drejtave të njeriu ndaj të arrestuarve në Hagë dhe çështjet e tjera, ju kanë bërë që ju ta mendoni, ta organizoni një protestë. Gjitha këto janë diskutuar në mbledhjen e kryesisë dhe janë, dhe më thonë, të gjitha këto janë shkoqe që edhe do të mohët një aktivitet protestus me 12 qeshur, gjithë që për vendin dhe uren do të njeftuat opinioni me ku. Pra, do të ketë një protestë patësore nga... Do të ketë një aktivitet protestus që do të njoftohet opinioni se ku do të mbohet dhe në çfarë ore do të mbohet. Dhe arsyet do të jenë këto, zotri Klinoaku, këto që i përmendëm deri më tani? Arsyet do të jenë këto, përveç të tjerave.
Përveç të tjerave. Shkelje drejtave të njeriu ndaj të arrestuarve në Hagë, e keni fjalën për atë që nuk kanë mundësi të shohin familjarët dhe çështjet e tjera të cilat po arsytohen me pandeminë COVID-19? Jo vetëm kjo, kanë bë arsytime të paboza, sepse është thënë që për shkak të pandemisë, ndërkohë që të arrestuarit që gjendin atje në Hagë kanë marrë edhe vaksinat e dytë, dhe nuk është çështje pandemisë, por është çështje politike e kësaj gjykate, ashtu siç e kemi thënë ne vazhdimisht që kjo gjykatë është politike. Të tjera janë po ashtu ato që i kanë thënë edhe avokatët e tyre, domethënë ka pas shumë raste që edhe vet avokatët nuk kanë mund t'i takojnë klientët e tyre as fizikisht, por edhe ka pasur probleme edhe përmes Zoomit. Normal që pastaj familjarët nuk mund t'i bëjnë vizitat. Gjo që këtu në Kosovë, për shembull, këtu në Kosovë nuk është çështje e pandemisë më, sepse në burgjet e Kosovës është lejuar që vizitohen dëpërgosurit nga familjarët e tyre. Dhe këto i keni informatat nga familjarët, zotri Klinaku? Jo, informatat i kemi edhe nga... Informatat i kemi, po në këtë që e thash që në burgjet e Kosovës janë duke u lejuar... Këto e di, po e kam fjallin për të arrestuarit në Hagë. Po, i kemi edhe prej familjarëve që nuk mund, sepse ata natyrisht që vinë edhe të ne, dhe ankohen për këto qështje dhe ne kemi biseduar edhe me të para burgosit, sepse në thrasin kohë pas kohë prej atje, dhe në tregojnë që janë vaksinuar edhe vaksinat e dyta ka marrë, po kjo gjë nuk lejohet dhe është pikrisht vetëm qështje politike. E përmendit që në fillim të bisedës, zotri Klinuaku, këtë politizimin e luftës së UÇK-s. Ne e dimë edhe gjatë fushatës elektorale që ka pasur, nëse mund t'a quaj garë, në thonë zë atë partive politike për të marrë këtë vlerat e luftës. Dhe kur është në aspektin e njerëzve, individve, në çdo parti politike ka ushtarë të UÇK-s. Pse është kjo garë për këtë dhe atë që thatë ju që në fund të ditës, kur marrin pushtetit, nuk është se merën shumë me veteranët? Po, partit politike, kur garojnë në zëdhë, do të flasin për programe elektorale, se si do të qeverisin e jo të merën me çështje të ushtrisë shlimtarë të Kosovës, apo sepse kemi një kohë gjatë që lufta UÇK-s ka kalu që një kohë gjatë, por këta vazhdimisht i kanë keshpërdor për përfitimet të tyre politike këto vlera, ndërkohë që ne, për shambull, asë në kushtetut dhe asë në institucion nuk kemi diçka që ka të bëjë me vetë luftën e ushtrisë shlimtarë të Kosovës dhe komandantit legjendar Ademir. Pa më thuaj këto veteranët e luftës në përgjithësi ose organizata, a ka ndonjë anim politik në funksionimin e saj? Nëse ju kujtohet... A i përgjigjën kësaj ftesës së partive politike? Nëse ju kujtohet, ne gjatë gjithë qeverisjeve të kaluara, edhe gjatë kohës kur ishin kryeministra të tjerët, sidomos kur jemi, apo kur bëhet fjallë për, sepse është kohë gjatë që diskutohet për negociatat Kosovë-Serbi, ne si organizatë e veteranëve të luftës vazhdimisht e kemi theksuar dhe e ritheksojmë që nuk mund të bëhet zgjidhje politike Kosovë-Serbi në qoftë se institucionet, partitë politike nuk e paraqesin tavolinë bisedimeve Kosovën lindore. Këtë e kemi thonë si organizatë e veteranëve, dhe kjo ka qenë kundërshtim me gjitha partitë politike që kanë marrë pjesë edhe po marrin pjesë në negociatat. Po, në aspektin e bashkimit në fushat, kam parë fotografi zotri Klinaku të veteranëve të luftës, jo me organizimin e OVL-s dhe besoj që nuk mund ta merrni këtë përgjegjësi, por pasi po e diskutojmë si diçka që po përdoret nga partitë politike, a do duhet që organizata të luante rolin vendimtar, që ti thonë jo? Ne brenda organizatës veteranëve kemi veteran që janë në lista të partive. Janë në të gjitha partitë politike, por aty kur shkojnë në parti politike nuk e përfasojnë interesin e veteranëve, organizatës veteranëve. Ata mund bëjnë dikush më shumë apo dikush më pak, ndoshta premtime për veteranë të luftës, por qëndrimi organizatës është qëndrimi organizatës. Unë qëllimisht i potencova bisedimet apo negociatat Kosovë-Serbi, sepse është e vetë mja kërkesë e juaj. Qëndrimi jonë ka qenë që nuk është në përputhje me qëndrimin e ish drejtuzve apo negociatorve të këtyre negociatave, po edhe këtyre aktuali, dhe më thonë sepse nuk merën fare me Preshevin, me Dvegjin dhe Bujanovcin, që faktikisht edhe pse ka pos luft qëllirimtare atje, të u heqër nga ushtria për
preshejme të vegjë dhe bujanës, qëlimtar preshejme të vegjë dhe bujanës, nuk potencuat fore dhe atje vazhdojnë shpërngullja e shqiptarve në kohën kur në këto bisedime bisedohet vetëm për Serbë të Kosovës, apo për, vetëm për qështje të Serbëve, dhe asë nuk e bëjnë reciprocitetin që kam premtuar, vazhdimisht, por asë nuk e shtrojnë në tryez në tavullin bisedime qështje në Kosovës lindore. Dikush do të thonë të në kuptimin që është diskutuar në, edhe në media dhe në debate publike, që do duhet që me njerë pas luftës të institucionalizoj lufta UÇK-s në kuptimin që do të kishte më pak probleme, ose dhe do të shfryzoj më pak nga të gjithë. Si e shini tash, pasi nuk e kemi institucionalizuar 20 vite më parë, qëfar do duhet ndodhë të tani, zotin? Përveç që nuk është institucionalizuar si duhet, po edhe ligjet aktuale, ligjet që janë fuqi edhe ato nuk i zbatojnë qeveria Kosovës, sepse mungojnë aktet nën ligjore që nuk i kanë bërë ministrit përkatëse, nuk i kanë bërë aktet nën ligjore dhe nuk mund zbatohet ligji apo ligjet ashtu si duhet për veteranët e luftës. Ka qenë edhe një ligj që është e kemi bërë bashkarisht me zotin Veseli, sa ka qenë kryetari i kuvendit, për mbrojtjen e vlerave të luftës u mbet në pezull, me thonë drejtën, sepse u arsyetuaj se gjoja po shkilen fjale e lirë, gjoja që nuk ishte të bëj fare me te. Dhe këtu ka mbetur, nuk ka vazhduar asgjë tutje? Nuk ka vazhduar asgjë tutje. Po ju do të vazhdoni të takuani me kryeministrin Kurti për kërkesa që i keni për veteranët e luftës, zotri Klinoaku? Ne jemi takuar, i kemi paraqit ato që i thash, por kemi biseduar edhe rast çështje së këtyre kategorive, natyrisht që vazhdojmë apo presim që takohemi dhe të kërkojmë apo të realizojmë të drejtat dhe kërkesat që do t'i paraqet organizata, natyrisht që do t'i bëj për veteranët e luftës. Dhe ju besoni në këto institucione, zotri Klinoaku? Jo që nuk besojmë, po me thonë drejtën e kanë edhe obligim dhe obligimet ligjore që i kanë ata duhet i kryjnë, sepse për ndryshë atëherë nuk dip se... Jo, dikush do të thoshte që jeni më të zëshëm në këtë qeveri. Keni qenë një të zëshëm për këto kërkesa dhe në qeverit e kaluara, zotri Klinoaku? Ne kemi pas edhe protesta dhe edhe në kohën kur kanë qenë të tjerët në qeveri, ne ju e dini që në kohën e themelimit të gjykatës speciale ne kemi pas protesta para kuvendit të Kosovës dhe nuk edhe kemi kërkuar nga deputetët që të mos e miratojnë një gjykatë të tillë. Në atë kohë ka qenë kryeministër Thaçi dhe ai vazhdimisht ka kërkuar, por edhe kryetari i kuvendit Kadri Veseli vazhdimisht kanë kërkuar edhe prej neve që ne t'i mbështesim ata që kjo të miratohet kjo gjykatë, por ne vazhdimisht i kemi kundërshtuar dhe kemi bërë protesta dhe vazhdojmë ta kundërshtojmë si gjykatë sepse është absurde që nuk di që ekziston kur bëhet një gjykatë e tillë e cila është një etnike dhe nuk merret fare me krimet e luftës. Dhe është krijuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës. Kuvendi i Republikës së Kosovës nuk merret me krimet e luftës sepse ju e dini dhe e tërë popullata e di që këtu ka pas krime dhe masakra që ka shkaktu Serbia pushtuese në Kosovë dhe nuk merret. Dhe qeveria Kurti ka thënë që do të ketë një padi për gjenocid për serbin. Të paktën sot ka pasur edhe një iniciativë për të krijuar një për rikthyer institutin. Realisht edhe sa i përket sot çështjes padisë ndaj Serbisë për gjenocid i kemi thënë që duhet të kesh kujdes sepse kanë humb rastin edhe Bosnia Kroacia dhe nuk duhet ngutesh për kur të hysh në një padi duhet. Pra e keni diskutuar edhe këtë detaj. Kur të hysh në ndonjë padi duhet edhe ta fitosh. Dhe ju do të japni kontributin tuaj për ta fituar këtë? Natyrisht. Natyrisht që ne në këtë institutin që ka qenë edhe më herët, por pastaj është 2019-ën. Po, pastaj është ka mbet pezull edhe në këtë institutin për hulumtimin e krimeve të luftës, është përfaqësuesi jon, por sot nuk kam mund të shkoj në mbledhjen e parë sepse i kishim këto takimet edhe mbledhjeve kryesisë, ne kemi përfaqësuesin ton edhe në atë institut. Me 12 qershor 2021 do të ketë një aktivitet protestues, kjo është ndoshta edhe kryefjala e kësaj komunikate për media. Thoni që për kohën dhe vendin do të na lajmëroni sërish. Po, do t'ju lejmë. Dhe kjo është ftesë për gjithë qytetarët apo është protestë vetëm me veteranëve të UÇK-s? Po, nuk është festë, po është ftesë. Festë. jo, nuk e pata. Po, është ftesë për qytetarët apo është vetëm për aktivitet protestues ne kemi çujt dhe mund del secili sepse njerëzit dalin edhe është me 12 qershor është edhe dita e qlirimit të Kosovës, por mund dalë secili qytetar, nuk është e kufizuar kjo. Mirë po, do t'ju njoftohem me kohë, edhe për njënit do t'njoftohet me kohë edhe për detajet e kësaj.
Zotri Klinoaku, faleminderit që ishe në studion e emisionit Imazhi i Ditës. Faleminderit për ju. Faleminderit. Të nderuar shikues, para shpisës lajmëruese, do të ketë marketing dhe Imazhi i Ditës do të vjen sërish nesër duke filluar nga ora 17. Me ju do të jetë kolegja ime Gent Joana Begolli. Pustina, ju qëndroni me RTK. Të nderuar shikues, përshëndetje, po fillojmë magazinën informative Imazhi i Ditës. Ndjekim fillimisht kryelajmërimet për të vazhduar më pas me lajmet e ditës dhe mysafirin në studio. Nis puna për funksionalizimin e Institutit për Krimet e Luftës. Qeveria premton mbështetje. Kryeparlamentari Konjufsa viziton Shqipërinë, theksohet nevoja e koordinimit të dy shteteve në arenën ndërkombëtare. Reagon organizata e veteranëve të luftës, konsideron se institucionet kanë dalë kundër vlerave kombëtare. Është mbajtur sot takimi pari grupit punues për Institutin për Krimet e Kryera gjatë luftës. Kryeministri Albin Kurti tha se instituti do të grumbulloj faktet për të gjitha krimet e kryera nga Serbia. Sipas tij, familjarët e viktimave kanë humbur besimin dhe ky është një rrezik që po na kanos dhe andaj duhet angazhim më i madh në këtë drejtim. Adresimi i krimeve të kryera gjatë luftës së fundit në Kosovë do të jetë shumë i vështirë. Kështu u tha në takimin e parë të grupit punues për themelimin e Institutit për Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se ky institut do të jetësohet vetëm me përkushtimin e të gjithëve, pa hedhur poshtë punën e deri tanishme. Askush nuk mund të pretendojë që lehtësisht do të arrijmë të zgjidhim këto problemet që janë shkaktuar tash 22 vite. Do të jetë e vështirë, shumë e vështirë. Ky është situata në cilën ne ndodhemi, por për të cilën kemi mundësi të ndryshojmë dhe mbajmë përgjegjësi të lartë. Kurti tha se instituti duhet ta ketë linjën e vet buxhetore derisa shtoj se qeveria nuk e ka luksin që të gabojë kësaj radhe. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se deri tani ka munguar vullneti politik në adresimin e këtij problemi. Prandaj, siç tha ajo, mbështetja e kësaj ministrie dhe qeverisë nuk do të mungojë asnjëherë. Ky grup punues do të identifikojë edhe arsyet se pse iniciativa të tilla kanë dështuar. Po ashtu është e rëndësishme që në këtë mënyrë të kemi më pak gjasa që të mos i përsërisim gabimet e njëjta, përderisa ne do të fokusohemi dhe punojmë për arritjen e qëllimit që kemi përpara. Haxhiu bëri të ditur se do të ndahet buxhet për prokurorinë speciale që të rritet numri edhe për 4 prokurorë të tjerë, në mënyrë që të rritet puna tutje. Në vitin 2011, qeveria e tërheshme kishte themeluar Institutin për hulumtimin e krimeve të luftës, si pjesë e Ministrisë së Drejtësisë, për të mbledhur, përpunuar, klasifikuar dhe arkivuar informacionet për krimet e kryera gjatë luftës së viteve 1998-99 në Kosovë. Kryetari i Kuvendit Glauk Konjufca po qëndron për vizitë zyrtare në Shqipëri. Pas takimit me homologun shqiptar Gramos Ruqin, Konjufca theksoi nevojën e një koordinimi më të mirë ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Konjufca e Ruqi theksuan se dialogu me Serbinë duhet të përfundojë me njohje reciproke. Sigurisht që ndajmë të njëjtën mendim që rezultati përfundimtar duhet të jetë një marrëveshje e detyrueshme ligjore që mundëson njohjen e ndërsjellë të dy vendeve. Antarësimin e Kosovës të organizatën e kombeve të bashkuara dhe në BE, si dhe trajtimin e drejtë të minoriteteve në Kosovë, konform kushtetutis Kosovës. Për mua është inkurajuese mbështetja e plot nga administrata e re amerikane dhe personalisht nga presidenti Biden, i cili tha se arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve në Kosovën
e fokusuar kjo në njëjën e ndërsjellët. Ne do të përballemi në një dialog të vështirë me Republikën e Serbisë, me qenë se faktorët ndërkombëtar të cilët e udhëheqin dhe kanë organizuar këtë dialog mes Kosovës dhe Serbisë, e kanë definuar atë si faza përfundimtare me cilën do të duhet të përmbyllej këtë dialog e që do të duhet ta merrte formën e një marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë. Na duhet një koordinim shumë i thellë e i ngushtë me Republikën e Shqipërisë, ashtu që Kosova të mos dëmtohet nga një marrëveshje e tillë. E për Republikën e Kosovës dëm, ashtu si që kemi formuluar ne dhe institucionet tona, do të ishte krijimi i çfarëdo entiteti territorial sërb brenda Republikës Kosovës, e cila do të kontrollohej nga Beogradi. Kjo nuk bën asësi të ndodhë dhe kjo është betejë jone për bashkët, me që rast neve na duhet një koordinim dhe një bashkëpunim i ngushtë me Republikën e Shqipërisë. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Sunjong, tha se shteti i Kosovës duhet të gjejë një zgjidhje të qëndrueshme sa i përket çështjes së faturave të energjisë elektrike në veri të vendit. Ai ka deklaruar se zgjidhja duhet të përfshijë pagesën e atyre faturave. Këto komente Sunjongi bëri në Mitrovic pas përfundimit të ceremonisë së dorëzimit të 8 kamioneve për mbledhjen e mbeturinave në objektet e kompanisë Standard në veri. Sa i përket energjisë elektrike, mendoj se është e nevojshme të gjendet një zgjidhje e qëndrueshme sa më shpejt që është e mundur, e cila në njërën anë do të ofronte furnizim të sigurt me energji elektrike, ndërsa në anën tjetër do të paguhej për energji elektrike, sepse është krejtësisht normale që njerëzit të paguajnë për të. Ne jemi duke punuar me gjithë të përfshirët që të sigurojmë këtë zgjidhje të qëndrueshme sa më shpejt që është e mundur. Mendoj se jemi në rrugën e duhur. Në gjykatën themelore në Prishtinë është mbajtur seanca për shqyrtimin e dytë në rastin e ministrit mjedisit planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës Liburn Aliut dhe të disa personave të tjerë të cilët akuzohen për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Mbrojtja Aliut i ka propozuar gjykatës që ta hedh poshtë akt akuzën, duke e konsideruar të paafat. Vet Aliu në përfundim të seancës së sotme ka deklaruar se sa ishte drejtori urbanizmit e ka mbrojtur vetëm interesin publik. Pra përfundoj seanca e sotme në të cilën nga mbrojtja u kundërshtua akt akuza, do kërkua hedhja poshtë e saj, me që rast u mbrojt dhe u qartësu situata që ajo që ka kemi bani si unë si drejtor në drejtorinë urbanizmë sa kam qenë, kam bove prim të drejt, pra kam mbrojt interesin publik. Konsiderojmë që me mendimin juridikit cili ka përcaktuar afatshmërinë kur duhet të ngritet akt akuza prej momentit të ngritjes së kallëzimit penal, është e qartë dhe konsiderojmë që është obligative për gjykatat themelore. Rastin konkret të imbrojtjes Liburn Aliu, kallëzimi penal është ngritur vetëm nga Dani Meri me datë 23/3/2018, ndërsa akt akuza është ngrit me 27/7/2020 që i bie që është ngrit pas 2 vite, 2 muaj akt akuza. Në rastin konkret ka bazë ligjore për hudhën e akt akuzës si paafatshme. Vazhdojmë me lajmet të tjera. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të Telekomit të Kosovës Zeqir Kiçina ka dhënë dorëheqje nga kjo pozitë. Zëdhënësi i Telekomit Mendua Bazi ka thënë se Kiçina është larguar nga detyra për arsye shëndetësore, pasi gjatë kësaj jave do të ketë një operim të rekomanduar nga mjeku dhe ka qenë pamundur që të vazhdoj tutje me udhëheqjen e kompanisë. Përveç Kiçinës, dorëheqje ka dhënë edhe zyrtari kryesor financiar i Telekomit Agim Matoshi. Pas këtyre zhvillimeve, bordi i drejtorëve me vendim unanim ka emëruar si ushtruese të detyrës të kryeshefit ekzekutiv zonjën Burbuqe Hana dhe Fehim Kelmendin në pozitën e ushtruesit të detyrës të zyrtarit kryesor financiar dhe të thesarit.
Vazhdojmë me lajmet të tjera. 10 raste pozitive me COVID-19 janë raportuar në 24 orët e fundit. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se nuk ka asnjë rast të vdekjes nga COVID, ndërsa janë shëruar 134 persona. Në 24 orët e fundit janë dhënë 667 doza të vaksinë në skuadër COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 80.000 doza e 803 doza të vaksinës. Kryesia Organizatës së Veteranëve të Luftës së UÇK-s në mbledhjen e mbajtur sot ka diskutuar për situatën aktuale në Kosovë. Në një komunikat të lëshuar pas këtij takimi, OVL e UÇK-s vlerëson se institucionet e Kosovës kanë dalur hapur jashtë vlerave kombëtare. Vërehet tendencë e akuzave ndaj krerëve të UÇK-s që nga kryeministri Kurti, ministri i jashtëm Gërvalla e tani ministri i brendshëm Sveçla. Rasti i arrestimit dhe dhunës së ushtruar ndaj Faik Fazliut nuk duhet të trajtohet vetëm nga OVL UÇK-s, por edhe nga partitë, e si çështje të mbetet organeve të drejtësisë dhe ne respektojmë çdo vendim të tyre. Me 12 qershor 2021 do të ketë aktivitet protestues thuhet në reagim. Të ndërru do të vazhdojmë tutje me magazinën informative Imazhi Ditës me temën që kemi zgjedhur ta trajtojmë sot. Të shtunën në mbrëmje, në një lokal në Prizren, është arrestuar antari OVL UÇK-s Faik Fazliu, sipas raportit të policisë për kanosje të personit zyrtar. Në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype e kemi zotrin Fazliun për të mësuar më shumë detaje se çfarë ndodhi realisht atë natë, pse është arrestuar dhe çfarë ndodhi me personin zyrtar në këtë rast policinë e Kosovës. Zotri Faik Fazliu, përshëndetje nga studio e emisionit Imazhi Ditës. Përshëndetje dhe ju. Po e shoh që jeni në shtëpi, lajmi në media ka qenë që jeni arrestuar për 48 orë, sipas raportit policisë për kanosje të personit zyrtar. Fillimisht, zotri Fazliu, çfarë ndodhi atë mbrëmje në një lokal në Prizren ku ju ishit prezent? E para, Por se duhet të them edhe sërë se ai lokal nuk është një lokal i natës, po është një lokal ku shkojnë familjarë dhe ku shkojnë gjithë klientë kështu, sepse në atë lokal kam qenë bashkë me gruan time. Ajo që kanë ndodhë, faktikisht, me thënë të drejtën edhe tani, këtë moment unë së po mundu me kuptu realisht pse kanë ndodhë ajo, pse është dashtë ndodhë ajo, sepse unë edhe në momentin kur me kanë sulmuar polici në qësi edhe në video në qëzime të lokalit. Edhe në momentin kur me kanë ndërguar në stacion të policis, nuk e kam ditë arsyen pëse po më ndërguar. Dhe nuk absolutisht unë asë ofendimin, asë kësnimin më të vogël, nuk e kam bërë jo policit në uniform, po asë një person e fare e shabit, që kam qenë shumë i qenë. Po, ne kemi parë videon, zotri Fazliu, por nuk kemi video me zë, dhe për publikun, duam dim, qëfar ju pyeti polici në ato momente, cili ishte komunikimi para se të ndodhte ajo që e pam ne në video? Ja, polici vetëm ka, polici ka kërkuar të dëmon të lirojmë lokalin të gjithë, dhe më se shqiet edhe atë, ne i kemi liru, kemi fillu, se kanë qenë, po thyshet fundin ne kemi qenë. Edhe duke dalë nga lokali, polici, kur faktikisht unë jam kështu i kam folë me një prej ndorët stafit ato, edhe në moment, në atë moment, polici më drejtu, qa për këshyrë, thaj e s'ma shpejt largohë. Edhe aji faktikisht, e dike që unë nuk mundë me ashtu me e shpejt, edhe po dëja s'ma isha me e shpejt, edhe i thash që të jesë jemi, apëshën të dalë jemi, do kaq, ma shumë mërë s'kam pas asë një punë me ta. Edhe di vetëm që më vashfru edhe më ka kërcnu, faktikisht, me bërtimat jo të një njeri normal, edhe si që këne pa shty pa shtje ditë, në moment në atë moment s'ka mujtë në mojtë balansë, në jam të zonë. Po, dhe në atë lokal ju vetëm keni qenë së bashku me bashkëshortën si që potencuat vetëm për pije, apo keni lidhje me lokalin në fjalë, zotri Fazliu? Jeni bashkëpronar ose diçka, apo vetëm jeni dikush që keni qëlluar aty si çdo kush që do të mund të... Jo, në, unë nuk jam bashkëpronar me lokalin, unë njafë pronarën e lokalet jemi mes të familjes, po edhe miku jemi është menaxher që punon ato. Gjithashtu edhe njerëz të cilët
punojnë në sigurinë ilegale janë shokë të mi dhe janë miqtë të mi. Kështu që në pronar, unë nuk jam bashkëpronar me lokalin, edhe pse në bazë të asaj që që kam kuptuar deri në fund është se ata një pjesë e disa policëve ose zyrtarëve policore ato kishin pas tendenca që të më qesin unë pozitë të tillë dhe faktikisht unë jam e kënaqur se nuk kja vam leju që të vinë në skenarin e tyre që të me provokojnë që që kanë të du të provokojnë dhe të sigur në mënyrë të rashë, që unë absolutisht në asë mënyrë nuk jam sjellë dhe në asë në mëndonjë mënyrë kam qenë shumë i qetë, asë nuk edhe në reagime, ato kamerat nuk shifën dhe nuk shifën asë një gjerë, asë një reagim dhe vetëm nuk e kam bërë që qoftë edhe të angesh dorën, se të ndijet zyrtare policor i kërcënuar apo i kanosën nga unë. Pas kësaj, ju zotri Fazliu, nuk keni refuzuar të shkoni në stacionin policor, si kanë rrjedhë ngjarjet pas asaj video që e shohim ne? Absolutisht nuk kam refuzuar fare, sepse pasi jam zuar, kur jam rritur në ata, vetëm kam të mandat akshën pas tendenca dhe pas më thonë për asë një gjë, me kanë vendosë prangat, dhe asë nuk me kanë treguar syën, pse po me vendosin prangat, asë kur gjë dhe në atë mënyrë dhe më dhe pse unë isha lënduar pasi më rëzuar, nuk kanë dashur asë dëgjojt fare dhe më kanë fut makinu dhe absolutisht asë kam refuzuar, asë nuk kam për rezistencë, me kundra zi ju kam thonë, me i keni vendosë pranga tash qep hetë si une ka dalje se nuk po mund dhe me jetë, ka që dhe s'kanë dashur dëgjojt fare, që unë absolutisht nuk kam refuzuar në asë një moment, sepse janë dëshmitarët ato. Jo një, jo 5, për jam 10 ose 15 dëshmitarë që e vërtetën. Dhe çfarë ndodhi në stacion? Dhe nuk i njoft. Dhe çfarë ndodhi në stacionin policor, zotri Fazliu? Çfarë u diskutua aty? Pse të tham, pse të arrestuan? Pse erdhi deri te ajo? Kur kam shku në stacionin policor, normalisht ka disa zyrtarë që kam kërku, ndim, kam kërku, ndim, kam thënë se kam nevojë për ndim mjekësor, dhe në ato momente kanë arë prapë një ditë ta dy zyrtarët policorë që me kanë sulmuar pa arsye, kanë arë dhe me kanë kërcënuar po ashtu edhe në pranit policëve tjerë dhe kanë tentuar të më provokojnë edhe në zyre, atë në zyre dhe stacionin policor, ndërsa në pas disa momente ka qenë një prej komandantëve të Azerbaijanit dhe më drejtuar me pyetje dhe me përtim çka po kërkon ti në Prizren. Jo njerë, për tri erë, më zhëtuar qka, ma mi po kërkon të në prizërën. Unë, si është të pyta, sëpse në herën e paru që dita, kur më thota ashtu. Pas pytjes të retë, aktik është mu më mërë shumë më interesante, dhe thashtë, nuk më ndaj që duhet të në më lejë në prizërën për dikujtë. Kaqë, ma shumë s'kam pas, por atë e kuptova se këj grupi këtyre njerëzve me kanë njohët mua, kanë ditë qka po bëjnë, dhe janë mundu, falëzimet e tyre pa asë një bosë. Pra, ju e cilësoni si diçka të përgaditur, zotri Fazliu, nuk mendoni që ka qenë aty për aty një reagimi policisë Kosovës, pavarësisht që shihe që nuk ka rezistencë nga ju, po e shihni si diçka të përgaditur, po më thoni? Po, absolutisht, nuk mund të quatë, ndryshe kur unë asë e rastin ma të vogël, asë më dëmën asë mundësit ma të vogël, nuk i kom japë që ata të përdurin forës ndaj me e, absolutisht. As me fjallë e lere më me ndonjë veprim. E kuptueshme, po pasaj shumë kush po pyet, ju jeni liruar, pasi në media ka pasur që një lajmë që jeni të arrestuar ose jeni në mbajtje 28 orë. Pse ndodhi lirimi? Faktikisht lirimi nuk është dashtë mbohet ndalimi fare, por me ndoj që edhe sepse me ndoj që në ato moment, sepse prokurorët që kanë qenë nuk i kanë pa video në dhe inqizimin se si kanë rrëdhë. Edhe me ndoj që kanë rrëdhë lajthitje se unë në gjoja i kam kanosur ose kam bënetik, me ndoj që momentin që është parë videoja, e video në që kanë pa ata, se cili njeri me logik të shëndoshë e konstatën se që ka mundohë dhe konstatën që aty nuk ka asë një shend të kanosës nga anë imë ose të kërsnimin. Ka pas pasaj reagimi, zotri Fazliu, besoj i keni lezuar edhe ju, kam po adhe një reagim të juaj në pas reagimi të Ministrit Punëve të Brendshme, zotri Sveçles, pasuan edhe reagimet të tjera, si i komentoni këto? Po tash qatë i komentojnë, faktikisht ata që janë synonimi banditizmit edhe
Gjonave të rrugashëris nuk mund të hedhin balë me mua pa asë një shkast, për ndryshe nuk mund të merë kur të qohën, nësë është ministra, është ka të qohën, nuk mund të merë rolin e prokurorit atë gjukazis dhe të mund edhe të më gjukoj mua publikisht, pa e ditur se për faktë që ka ndodhër, edhe nuk mund të më etiketoj mu me etiketat të ndryshme për qëllimet e tyre politike, sepse unë nuk përfasoj asë një forcë politike dhe nuk merë me politikë. Edhe si e tilë, edhe në lokale dhe kudo që shkojë, nuk shkojë absolut asë si veteran i lutës, asë si invalid, po si qytetar i lirë i vendin. Edhe si e tilë, unë kam dhënë edhe shumë që të respektoj, të kryoj një qënë e tunë dhe të respektoj një mua, dhe se unë kam me zemën time në gjakun tim, në gjenin tim të respektoj uniformën shtetërore dhe institucionën shtetërore. Kështu që nuk është pa më rashme që dikush i veshur në petkit në petkun e pushtetit, më të dojtë me gjykoj mua publikisht, pa e ditur se faktikisht e që ka ndodhur. Ju keni vazhduar ankesën tuaj në inspektoriat policisë, zotri Faziu? Po, kam bërë ankesë zyrtare në inspektoriat, edhe tash inspektorat i ka, mendoj që i ka gjitha deklaratat, i ka gjitha provat, edhe provat e lëndimit tem, edhe kamerat e sigurisë, po i ka dhe dëshmitarë në dispozicion, dhe më presë që inspektorat i tjepë një përgjigje të merituar, e gjithë natyre që ke shpërdorë në uniformën për të treguar arrogancë që ka si qytetarëve të obligatorës kur të qofshin. Dhe po më thoni që rasti juaj nuk duhet politizuar nga asnjë rapal, sepse ka reagime nga të gjitha anët. Realisht, sot ka edhe një komunikat sa po doli dy orë më parë nga OVL e UÇK-s për rastin tuaj, për në përgjithësi, për qasje në qeverisë kurte. Po, dëgjëm, organizata veteranëve të luftës nuk përfaqëson asnjë fushë politike. Po, dhe organizata veteranëve të luftës me të drejtë, jo në rastin tim, po është e obliguar që të reagoj kur shkelen të drejtat një veteranit të luftës apo një invalidit të luftës. Dhe kjo është dukshëm si e qartë se këtu ka pas një abuzim të drejtave të qytetarëve, në këtë rast drejtës time si qytetar i lirë i Republikës së Kosovës. Organizata veteranëve me deklaratat e veta nuk përfaqëson qëndrime politike. Ajo merret me veteranët e luftës dhe me invalidët e luftës, kështu që nuk organizata veteranëve nuk përfaqëson. Po gjithsesi, unë mendoj që ky rast nuk ka nevojë që të politizohet, po gjithsesi ka nevojë që ne të trajtohet ashtu siç duhet. Edhe kushdo të qoftë që ka shpërdorur uniformën edhe institutin e shtetit të Kosovës duhet të kenë vendimet e merituara dhe katë ta kenë trajtimin e merituar e asesi të dalë në mbrojtje politika ose ata të cilët të gjithë e dimë se janë sinonim i veprimeve rrugashtore dhe banditeske që të dalit në mbrojtje të diçka që është e pa drejt dhe në mbrojtje të dhunës ndaj qytetarëve të Republikës së Kosovës. Kush do të qofshin ata? Dhe ju do të vazhdoni me procedurat ligjore, zotri Fazliu, edhe një pyetje, këta policët që ishin aty nuk i njihni, nuk i keni parë më herët? Jo, absolutisht. Asnjë prej tyre? Asnjë, absolutisht. Asnjë. Do të vazhdoni me procedura ligjore tek inspektoriati dhe tutje për të zbardhur atë që ka ndodhur aty? Po, pa tjetër, sepse unë jam trajtuar jashtë zakonisht në njërë shqyrzore nga këta njështë veshur në uniformë policisë të Kosovës, që dhe të nuk e di se ku kam pësuar shumë të trajtuar në qytetarë të Republikës Kosovës. Zotri Fazliu, faleminderit për këtë intervistë drejt për drejt, ekskluzive për emisionin Imazhi Ditës. Ne do të vazhdojmë të trajtojmë këtë temë edhe në studion e emisionit Imazh me mysafir të tjerë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Dhe rikthehemi më njëherë në studio me ushtruesin e detyrës së OVL UÇK-s, zotri Faton Klinoaku, për diskutuar për këtë temë, por edhe për protestën e paralajmëruar me 12 qershor. Mirë se erdhe, zotri Klinoaku, faleminderit që jeni në studion e emisionit Imazhi Ditës. Mirë se u gjetëm dhe përshëndetje për teleshikuesit. Ju sapo e keni përfunduar një mbledhje dhe e keni dorëzuar tek mediat ose e keni transmetuar atë që është diskutuar në mbledhje, po duam dim më shumë detaje rreth asaj
mbledhje që e keni pasur sot në zyret ovël UÇK-s. Fillimisht, kam pa një reagim tuaj në rrjetin social Facebook për rastin e zotri Fazliut, besoj që do t'i shfrytëzoni këto minuta për të reaguar edhe publikisht. Si e shikuat gjithë këtë që ndodhi të shtunën në mbrëmje? Po, faktikisht mbledhja kryesis, se zakonisht një 2-3 ditë përpore e thrasim për mes telefonatave, është thirë të premten, është para rastit, para se me ndodhë rastit zotit Fazliu, dhe në momentin që më kanë dërgu mu videon dhe kam pasur ngjarje, natyrisht që kam reaguar për shkak se nuk ishte ashtu si që ka dalë në përmedia, që zoti Fazliu ka ushtruar dhunë apo ka fyër policet, për si shihet në video, faktikisht policia, kishte apo një apo dy persona policës, aty shihet një, ka ushtruar dhunë ndaj zotit Fazliu dhe pa marë parasysh se aty si u tha që janë shkel masat e pandemis, pa marë parasysh policia Kosovës, asnjë pjestari policisë Kosovës, nuk duhet ta keq përdorur uniformën dhe ka mund të bëj këtë gjë me ndonjë etiketë që t'ja ta denoj dikë në qoftë se ka shkel këto masa, por edhe në qoftë se ka debat mes një qytetari dhe një polici, natyrisht që policia po ashtu duhet respektoj ligjet që i ka para vetes. Ne si pjestar të ushtrisë qendrore të Kosovës, natyrisht që luftën e kemi bërë që ta sjellim një polici korrekte, një polici që do të jetë për qytetarët e Kosovës dhe faktikisht policia e Kosovës është, sepse është edhe në bazë të shumë raporteve që kanë dalë që është polici profesionale dhe në këtë kuptim rasti i zotit Fazliu nuk duhet të ndikoj të dikush që të dikush ta kritikoj policinë e Kosovës sepse policia e Kosovës. Ju respektoni institucionin, po flisni për rastin specifikisht. Po edhe policia e Kosovës, pjesëtarët e saj natyrisht që i kanë ato kontrollet e veta dhe është për shembull inspektorati i policisë ai i cili kontrollon edhe policit për sjelljet e tyre. Pra, ju reaguat pasi e pasi video? Kam reaguar me qenë se më kam dërgu videon, pastaj e kam bërë reagimin dhe vetëm e kam bërë një sqarim që zoti Fazliu paraqitet si antori kryesis të organizatës veteranëve që nuk është, ka qenë antori kryesis më herët para disa viteve, ka qenë edhe ish drejtues i organizatës, kryetari i organizatës ka qenë, aktualisht është antori kryesis së shoqatës invalidëve të luftës, por në organizatë veteranëve nuk ishte në organizatën kryesi, dhe kam paraqitur ashtu siç e kam pa unë në video dhe kam kërkuar po ashtu që me këto gjëra të merret edhe gjykata. Po, do të jetë pjesë e gjykatës, kjo besoj edhe do të vazhdojmë procedurat ligjore për të sqaruar atë që ndodhi dhe që e kemi pa edhe ne si publik, por ajo që më bëri përshtypje zotri Glinaku, ju më njëherë pas mbledhjes në këtë komunikat për media thoni që të gjithë e kemi ditur se institucionet e Kosovës kanë dalë hapur jashtë vlerave kombëtare. Ç'në kupton kjo? Po ju, edhe si qytetar, edhe si mediume, me siguri keni përcjellë që në këto institucione asgjë nuk ka kombëtare. Se thoni këto, zotri Glinaku? Nuk ka kombëtare sepse faktikisht, përveç që bëjnë politika të shumta, kur është rasti, sepse edhe partitë politike, por e pastaj kur vinë në institucione, gjithmonë keq përdorimin e vlerave kombëtare bëjnë gjatë fushatave elektorale, ndërsa kur i fitojnë zgjedhjet, dhe kur dalin apo vijen në institucione, natyrisht që nuk merren me ato vlera fare. Pra, ju po më thoni që gjitha partitë politike po e politizojnë luftën e UÇK-s? E kanë politizuar vazhdimisht, dhe kur kanë fitu besimin e popullatës, pastaj nuk janë marrë me to. Ju për shembull, keni rastin e kësaj qeverie, u bën gati 3 muaj po bën dhe nuk është hapa ende zyra për kategoritë e luftës, gjë që me të vërtetë është një skandal i madh. Qeveria Kurti apo kryeministri Kurti arsyetohet se nuk po mund të caktohet këshilltari i kryeministrit për këtë kategori për shkak të një rregullore që ka miratuar qeveria Hoti, por ne i kemi kërkuar dhe takim që kemi pas me zotin Kurti që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt, na është premtuar që do të bëhet brenda 2 javësh dhe nuk ka ndodhur ende. Edhe i kemi kërkuar po ashtu përsëri që këtë zyre ta funksionalizoj qoftë me anë të asaj rregullore që e ka të miratuar nga qeveria Hoti apo në qoftë se nuk dëshiron ta funksionalizoj me atë rregullore, atëherë ta largoj atë rregullore dhe ta caktoj personin i cili do të merr me këto kategori. Ne kemi shumë probleme, kemi veteran të luftës, fëmijë të tyre që vinë vazhdimisht në zyret tona, për shembull, rasti më i rënd që është që kur veterani vdes, nuk mund ta gëzoj pensionin bashkëshortja e tij, edhe pse nuk do duhet që departamenti për kategoritë e luftës që është atje poshtë
nuk do të duhet që të kërkonte përsëri vërtetim të veteranit në qoftë se ka vdekur, sepse ai vërtetim ka ekzistuar në kohën kur ai ka marrë pensionin, u a kërkojnë përsëri një vërtetim të tillë dhe ai vërtetim nuk mund të merret sepse nuk ju lejohet apo nuk ju realizohet pensioni familjarit apo bashkësorët e së veteran në qëse një vërtetim një japëm, sepse atë vërtetim dhe të alëshejve të majë zyre. Pra, po më thoni... Pastaj ka problemet të tjera që veteran të luftës, fëmijët e tyre, sidomos në fakultete, nuk mund t'i gëzojnë beneficionet që i përkasin me legjë për shkak të atyre vërtetimeve. Pra, po më thoni që në takimin që keni pas me kryeministrin Kurti, kishte një vullnet për ta reguluar për këto dyja dhe kjo nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. Ka pas. Edhe arsyetimi është ajo që ka ndodhur në qeverinë Hoti. Arsyetimi ishte te ajo rregullore gjatë që është bëllë te në kuvendin e Kosovës që ja lojnë fajin njëri tjetrit. Dhe çfarë do të vendosni tutje ju, do të vazhdoni të kërkoni takim me kryeministrin Kurti apo? Po tash kohëve të fundit apo siç e kam dëgjuar dhe ai ka thënë që do të funksionalizohet brenda këtij muaji dhe të shohim, ne presim se a do të funksionalizohet. Përndryshe, ne vetëm mund t'ju bëjmë thirrje veteran pastaj që të drejtohen të qeveria, se s'kan që vinë të nënë, të drejtohen atje, po kur thoni, që ka nevoj. Kur thoni institucionet e Kosovës kanë do aljurha, për janë shumë institucionet, zëtri Klinoaku, në kënd aljudoni respektivisht në të... Institucionet e Kosovës janë qeveria dhe kuvendi. Të gjithë janë hapur kundër vlerave komtare, po kuvendi. Nuk tha që janë kundër, po nuk kanë do jashtë këtyre vlerave dhe nuk merën në fare me të. Dhe keni fjalën për veterant e luftës. Vlera kombëtare nuk janë vetëm veteranët, po janë edhe... Për atë po dua që të janë edhe të tjera, përveç luftës, janë edhe çështje edhe vlera të tjera. Që, dhe i kanë lënë në plan të dytë. Se po, në plan të dytë, sepse populli unë vazhdimisht ka luftuar, edhe para UÇK-s, edhe deri te UÇK-ja. Por, në pikën e dytë, keni parë, thoni, një tendencë të akuzave ndaj krerëve të UÇK-s nga kryeministri Kurti, ministri a jashme Gërvala dhe tani ministri i brendshëm Sfisla. E keni dëgju deklaratën në Bruxelles. Të kujt? Të zotit Kurti, kryeministrit. Edhe pse kemi kërku që të sharuat edhe pas ta është sharuat. është sharuat, realisht deklaratë, a keni fjallin për kriminellët e luftës? është sharuat në kuvendin e Kosovës. Ne, kur kemi qenë takimi, kemi kërku që ta bëj garantojmë mbrojtjen liri të krerve të UÇK-s. Në ka thënë që nuk është e lejuar apo nuk përzihet në çështje të drejtësisë. Faktikisht, gjykata speciale është miratuar nga kuvendi i Kosovës dhe edhe pse ne e dim që nuk ka të bëjë fare me Kosovën, apo por me themelimin e saj, me dokumentacion është e Kosovës dhe jo vetëm ajo, po çdo gjykatë në Kosovë, për një rast të caktuar mund të ketë rregulla se si mbrohet personi në liri. Dhe unë i kam të reguar në takim që e keni edhe në nenin 21 të ligjit për dhomat e specializuar, parashije se si bëhet apo si bëhet mbrojtja në liri, dhe kjo mund të bëhet pastaj që pjestort apo të akuzuarit apo atat paraburgosirit mund të paraciten edhe përmes video linqeve në ato seanca gjyqësore, por mund të paraciten pastaj edhe kur ti thret vetë gjykatë. Dhe më thonë, në këtë drejtim nuk ka pos gatishmëri, dhe pastaj doli... A do duhet po më doli që qeveria bënte presion në dhomat e specializuara për mbrojtjen e liria, apo si ishin i këtë zhide, sepse është të mendur një shteti tret, një organizohan në kontare. Jo, shteti tret e kesh përdohërin, sepse shteti tret është vetëm në qofë se i para burgosur e kërkan, shtetin e tret. Sepse shteti tret faktikisht janë duke kesh përdohër, sepse në ligjin për dhomat e specializuara, kryesoria është mbrojtja në lirin Kosovë edhe atë në shtëpinë e tij. Se cili mund qëndrojnë në shtëpinë e tij dhe pastaj të mbrojtë... Po, për këtë vendos gjykata, gjykata po, a do të mundej pushtetet janë të ndara, do të mundej qeveria të ndikonte në pushtetin... Unë e di që vendos gjykata dhe Zoti Kurti në ka thënë që po presim nëse avokatët kërkojnë diçka, por ne po presim nëse avokatët ju kërkojnë se a do të bëjnë këtë. Pastaj, doli raporti i BE-s se kryeministri Kurti është takuar në Bruxelles dhe ju ka premtu bashkëpunim dhomave të specializuara, gjatë që ishte në kundërshtim me atë që kemi pas në takim. Ai tha që s'duat përzim, ndërsa doli vetë raporti nga ona e BE-s që ai ju ka premtuar bashkëpunim. Dhe në qoftë se, dhe për këtë kemi kërkuar sërim, në qoftë se ai ju ka premtuar bashkëpunim si kryeministër, atëherë pse nëse ju premton bashkëpunim, pse mos kërkoj pra edhe që t'i garantoj mbrojtje liri të gjithë krerëve
apo pjesëtarëve tu që kësionin. Po, deklaratën që e përmendet kryeministrit Kurti ka pas një sqarim në kuvendin e Republikës Kosovës dhe kryeministri Kurti nuk mendon që lufta UÇK-s ka qenë luft jo e pastër. E potencion disa herë, pastaj e keni ministrin e jashme, Gërvala, edhe tani ministrin e brendshëm Sveçla. Ministrin e brendshëm për këtë që deklaroj pas rastit të zotri Faik Fazliut? Ministri i brendshëm nuk është kryepolic. Duhet ta ketë parasysh që për policinë e Kosovës përgjegjës është, nëse ata i shkelin rregullat, është inspektorati i policisë dhe është ndërhyrje e ministrit në qoftë se merret me statuse në Facebook, në qoftë se merret me policinë. Një minister e ka për detyrë që vetëm t'i koordinoj institucionalisht policinë e Kosovës, ndërsa se kush merret me policinë e Kosovës janë organet brenda saj. Janë komandante policisë, por asë në këtë rast komandantët e policive nuk mund të ndërhyjnë në qoftë se dikush apo ndonjë policë shkel ndonjë rregull apo ndonjë ligj, por është vetëm inspektorati i policisë Kosovës. Po më thoni që zoti Sveçla nuk do duhet të reagonte fare. Po zoti Sveçla, jo, unë për shembull kam reaguar dje sepse ai e quan për shembull atë se çka i ndodhi zotit Fazliu se siç e tha ka kaluar e koha e veprimeve banditeske ndaj policisë Kosovës, gjë që i tërë opinioni e di që veprime banditeske dhe që ka gjujt policinë me molotov është pikërisht zoti Sveçla. Dhe për këtë reaguat? Natyrisht e për këtë dhe pse po ndërhyn në policinë e Kosovës, kur atë fakti kishi në video dhe është çështje vetëm me organeve gjyqësore që ta tregojnë se çka ka ndodhur aty dhe se kush do ndaj kujt do të merren mos. Po për zonjën Gërvala, për këto deklarata që i ka thënë para se të ishte ministre, e keni fjalë? Ka vazhduar edhe pasi të jetë ministre. Specifikisht për UÇK-n? Specifikisht ka thënë që në Kosovë ka pas krime apo vrasje politike, gjë që nuk është prokuror. Se çfarë vrasje ka pasur në Kosovë janë vetëm organet gjyqësore dhe vetëm instanca e fundit e një gjyqësie mund vendos se çfarë vrasje ka qenë. Si ministre punëve të jashtme, po më thoni? Si ministre punëve të jashtme. Se ka folur më shumë për korrupsionin, po ato deklarata i ka thënë edhe si qytetare. Si ministre punëve të jashtme, si zëvendës kryeministre ka thonë në një televizion ku kam qenë unë mysafir, e kanë lëshuar deklaratën e saj, ka thonë që në Kosovë ka pas vrasje politike. Deklaratë e bërë si ministre, po më thoni? Si ministre. Nuk është edhe shumë kohë, ndoshta para dy javëve. Para dy javëve. Mirë, nuk do të ndërhyj në këtë pjesë sepse është edhe është edhe komplikuar edhe deklaratat e saj apo intervista që ka dhënë për mediumin zviceran, ajo e thot ndryshe ndërsa ata të gazetës i dalin ndryshe. Po. Dhe për rastin e zotrit Faj, në qoftë se nuk i ka thënë ato, është mirë që të ngres padin ndaj atij mediumi. Ose realisht të demantoj. Gjithsesi nuk do nëse si kemi këto deklarata që ti komentojmë bashkë, ndoshta nuk do të mund të lëshohem dhe të pyes më tutje, por mendova për deklaratat të cilat kanë qenë publike gjatë tyre ditëve në media. Po lidhe me deklaratat që i ka bërë sa në kohën kur nuk ka qenë ministre, faktikisht kryeministri Kurti nuk është dosur ta bëjë as ministre fare, sepse duke pasur parasysh se çfarë deklarata ka dhënë ministri nuk i bën deri Kosovës, një ministre e tillë. Realisht, zotri Kurti del në mbrojtje të zonjës Gërvala, sepse ai thot që lufta UÇK-s do tjetë e shenjtë në kuptimin që nuk e ka për luftë UÇK-s, për në qëfë se shkarkon ministrin Gërvala bjem nga pushteti. E mendoni kështu? E mendoj se vetëm për qështje pushteti është, sepse vetëm 60 vota i ka, dhe në qëfë si largohen e ata nuk i mbetet pastaj jetë pakicë. Kishtë shkarkuar një anë një ministrë dhe nuk e kishtë pasë problem pushteti. Por, e kemi të ditur që njëherë zotri Kurti kishte shkarkuar një ministër dhe e humbi pushtetin. Mendoni që e ka shkarkuar një ministër më herët që ka qenë Rikallëm, duket? Jo, ka qenë zotri Agim Veliu. Kur ka qenë edhe në opozitë, ka kërku shkarkimin e Rikallës, ndërsa vazhdon të akuzoj, po ja rojanën këj listës serbe, ta shi ka thonë kryeministit edhe hipokrit dhe nuk di pse nuk e shkarkon. Dhe një ministër, kur i thotë kryeministit hipokrit, unë nuk e di se si mund të përnashmete. Pas arestimit, thoni, dhe dhunës ushtruar ndaj zotri Faik Fazliu, thot që nuk duhet të mirët vetëm OVL-ë që kësë për gjitha partit politike. Në anën tjetër e pyta zotri Fazliu në që do duhet politizuar kjo, a i arsueton shumë mirë këtë pjesën e reagimit të OVL-ës, sepse është antar i organizatës veteranëve të luftës, por a do duhet merreshin me këtë partit politike, zotri Fazliu? Ashtu siç merremi ne, edhe është dorësur natyrisht që është doshur edhe partitë politike në merren me të jo vetëm organizatave të avanë, por kur është qështja se qka ka ndodhë dhe qka do të vendose tutje, natyrisht që edhe ne në komunikatën të unë kemi thonë, kjo qështje do t'i mbetet organeve të drejtësisë
Dhe naturisht që edhe ne, si organizata veterane, kemi thënë që i besojmë organeve drejtësisë për verdiktin final. Dhe pse të merren partit politike nëse presim një vendim të gjyqësorit? Po është dash që të merren me skandalin që ka ndodhur, sepse me të vërtet me përplas një person invalid të rënd, siç është zoti Faik Fazliu, sepse është i shkollës të rënd, dhe të përplaset ai ka mund të edhe ajo përplasje ka mund të jetë me të vërtetë edhe me pasoja fatale për të. Dhe keni parë një reagim të partive politike, zotri Klinoa? Nuk ka pas, faktikisht, ka pas disa reagime disa individve, ka pas, por diçka të partive politike nuk kam pas që ka pas. Nuk keni parë. Dhe në fund të komunikatës, flisni për një protest që ju e keni arsituar edhe në jetin social Facebook, duke thënë që jo vetëm kjo që i ndodhi zotri Faik Fazliut, por keni thënë edhe skandalin kur Farif Fazliu, i cili është familjari dy dëshmorve, është ftuar nga gjykata speciale në luftë, ka qenë vetëm 8 vjeçar, ka shkelje drejtave të njeriu ndaj të arrestuarve në Hagë dhe çështjet e tjera, ju kanë bërë që ju ta mendoni ta organizoni një protestë. Gjithë ato janë diskutuar në mbledhjen e kryesisë dhe janë, domethënë, të gjitha ato janë shkoqe që edhe do të mohohet një aktivitet protestues me 12 qershor, gjatë që për vendin dhe orën do të njoftohet opinioni me kohë. Pra, do të ketë një protestë paqësore nga do të ketë një aktivitet protestues që do të njoftohet opinioni se ku do të ndodhet dhe në çfarë ore do të. Dhe arsyet do të jenë këto, zotri Klinoaku, këto që i përmendëm deri më tani? Arsyet do të jenë këto përveç të tjerave. Përveç të tjerave. Shkelje drejtave të njeriu ndaj të arrestuarve në Hagë, e keni fjalën për atë që nuk kanë mundësi t'i shohin familjarët dhe çështjet e tjera të cilat po arsituohen me pandeminë COVID-19? Jo vetëm kjo, kanë bë arsvetime të paboza, sepse është thënë që për shkak të pandemisë, ndërkohë që të arrestuarit që gjendin atje në Hagë kanë marrë edhe vaksinat e dyta dhe nuk është çështje pandemisë, por është çështje politike kësaj gjykate, ashtu siç e kemi thënë ne vazhdimisht që kjo gjykatë është politike. Të tjera janë po ashtu ato që i kanë thënë edhe avokatët e tyre, domethënë ka pas shumë raste që edhe vetë avokatët nuk kanë mundi të takojnë klientët e tyre as fizikisht, por edhe ka pasur probleme edhe për mezumit. Normal që pastaj familjarët nuk mund t'i bëjnë vizitat, gjo që këtu në Kosovë, për shembull, këtu në Kosovë nuk është çështje e pandemisë më, sepse në burgjet e Kosovës është lejuar që vizitohen dëpërgosurit nga familjarët e tyre. Dhe këto i keni informatat nga familjarët, zotri Klinoaku? Jo, informatat i kemi edhe nga... Informatat i kemi, po në këtë që e thash që në burgjet e Kosovës janë duke u lejuar... Këto e kam fjallin për të arrestuarit në Hagë. Po, i kemi edhe prej familjarëve që nuk mund, sepse ata natyrisht që vinë edhe të ne, dhe ankohen për këto qështje dhe ne kemi biseduar edhe me të para burgosit, sepse në thrasin kohë pas kohë prej atje, dhe në tregojnë që janë vaksinuar edhe vaksinat e dyta ka marrë, po kjo gjë nuk lejohet dhe është pikrisht vetëm çështje politike. E përmendit që në fillim të bisedës, zotri Klinoaku, këtë politizimin e luftës së UÇK-s. Ne e dimë edhe gjatë fushatës elektorale që ka pasur, nëse mund të quaj garë, në thonjë zë atë partive politike për të marrë këtë vlerat e luftës. Dhe kur është në aspektin e njerëzve, individve, në çdo parti politike ka ushtar të UÇK-s. Pse është kjo garë për këtë dhe atë që thatë ju që në fund të ditës, kur marrin pushtetit, nuk është se merën shumë me veteranët? Po, partit politike, kur garojnë në zedhe, do të flasin për programe elektorale, se si do të qeverisin e jo të merën me qështje të ushtris qlimtarë të Kosovës, apo sepse kemi një kohë gjatë që lufta UÇK-s ka kalu që një kohë gjatë, por këta vazhdimisht i kanë keshpërdor për përfitimet të tyre politike këto vlera, ndërkohë që ne, për shambull, asë në kushtetut dhe asë në institucion nuk kemi diçka që ka të bëj me vetë luftën e ushtrisë qlimtarë të Kosovës dhe komandantit legjendar Ademir. Pa më thuaj këto veterantë e luftës në përgjithësi ose organizata, a ka ndonjë anim politik në funksionimin e saj? Nëse ju kujtohet... A i përgjigjën kësaj ftesës së partive politike? Nëse ju kujtohet, ne gjatë gjithë qeverisjeve të kaluara, edhe gjatë kohës kur ishin kryeministra të tjerët, sidomos kur jemi, apo kur bëhet fjallë për, sepse është kohë e gjatë që diskutohet për negociatat Kosovë-Serbi, ne si organizatë e veteranëve të luftës vazhdimisht e kemi theksuar dhe e ritheksojmë që
nuk mund të bëhet zgjidhje politike Kosovë-Serbin nëse institucionet, partitë politike nuk e paraqesin tavolinë bisedimeve Kosovën lindore. Këtë e kemi thonë si organizatë e veteranëve, dhe kjo ka qenë kundërshtim me gjitha partitë politike që kanë marrë pjesë edhe po marrin pjesë në negociata. Por, në aspektin, e bashkimit në fushat, kam parë fotografi zotëri Klinaku të veteranëve të luftës, jo me organizimin e OVL-s dhe besoj që nuk mund ta merrni këtë përgjegjësi, por pasi po e diskutojmë si diçka që po përdoret nga partitë politike, a do duhet që organizata të luante rolin vendimtar, që ti thonë jo? Ne brenda organizatës veteranëve kemi veteran që janë në lista të partive. Janë të gjitha partitë politike, por aty kur shkojnë në parti politike nuk e përfasojnë interesin e veteranëve organizatës veteranëve. Ata mund bëjnë dikush më shumë apo dikush më pak, ndoshta premtime për veteranë të luftës, por qëndrimi i organizatës është qëndrimi i organizatës. Unë qëllimisht i potencova bisedimet apo negociatat Kosovë-Serbi. Sepse është e vetmja kërkesë juaj. Qëndrimi jonë ka qenë që nuk është në përputhje me qëndrimin e ish drejtuesve apo negociatorve të këtyre negociatave, po edhe këtyre aktual, domethënë sepse nuk merren fare me Preshevin, me Dvegjin dhe Bujanovcin, që faktikisht edhe pse ka pas luftë çlirimtare atje, të udhëhequr nga ushtria për Preshevin, Medvegjin dhe Bujanovcin, qëllimtar Preshevin, Medvegjin dhe Bujanovcin, nuk potencohet fare dhe atje vazhdon shpërngulja e shqiptarëve në kohën kur në këto bisedime bisedohet vetëm për serbët e Kosovës apo vetëm për çështjet të serbëve, dhe as nuk e bëjnë reciprocitetin që kanë premtuar vazhdimisht, por as nuk e shtrojnë në tryezë në tavolinë bisedime çështjen e Kosovës lindore. Dikush do të thonë të në kuptimin që është diskutuar edhe në media dhe në debate publike, që do duhet që me njerë pas luftës të institucionalizoj lufta UÇK-s në kuptimin që do të kishte më pak probleme ose dhe do të shfryzoj më pak nga të gjithë. Si e shini tash, pasi nuk e kemi institucionalizuar 20 vite më parë, qëfar do duhet ndodhë të tani, zotë? Përveç që nuk është institucionalizuar si duhet, po edhe ligjet aktuale, ligjet që janë fuqi edhe ato nuk i zbatojnë qeveria Kosovës, sepse mungojnë aktet nën ligjore që nuk i kanë bërë ministrit përkatëse, nuk i kanë bërë aktet nën ligjore dhe nuk mund zbatohet ligji apo ligjet ashtu si duhet për veteranët e luftës. Ka qenë edhe një ligjë që është e kemi bërë bashkarisht me zotin Veseli, sa ka qenë kryetari kuvendit, për mbrojtjen e vlerave të luftës u mbet në pezull, me thonë drejtën, sepse u arsyetuar se gjoja po shkile fjalla e lirë, gjoja që nuk ishte të bëj fare me të. Dhe këtu kanë mbetur, nuk ka vazhduar as gjithë tukje? Nuk ka vazhduar as gjithë tukje. Po ju dhëtë vazhdoni të takoni me Kryeministrin Kurti për kërkesa që i keni për veteran të luftës, zotri Klinaku? Ne jemi takuar, i kemi paraqit ato që i thash, por kemi biseduar edhe rast çështje së këtyre kategorive, natyrisht që vazhdojmë apo presim që takohemi dhe të kërkojmë apo të realizojmë të drejtat dhe kërkesat që do t'i paraqet organizata, natyrisht që do t'i bëj për veteranët e luftës. Dhe ju besoni në këto institucione, zotri Klinaku? Jo që nuk besojmë, po me thonë drejtën e kanë edhe obligim, dhe obligimet ligjore që i kanë ata duhet i kryjnë, sepse për ndrysh atëherë nuk dip se... Jo, dikush do të thoshte që jeni më të zëshëm në këtë qeveri, keni qenë njëjtë të zëshëm për këto kërkesa dhe në qeverit e kaluara, zotri Klinaku? Ne kemi pasë edhe protesta, dhe edhe në kohën kur kanë qenë të tjerët në qeveri, ne ju e dini që në kohën e themelimit të gjykatës speciale, ne kemi pas protesta para kuvendit Kosovës, dhe edhe kemi kërkuar nga deputetet që të mos e miratojnë një gjykatë të tillë. Në atë kohë ka qenë kryeministër Thaçi dhe ai vazhdimisht ka kërkuar, por edhe kryetari kuvendit Kadri Veseli vazhdimisht kanë kërkuar edhe prej neve që ne t'i mbështesim ata që kjo të miratohet kjo gjykatë, por ne vazhdimisht i kemi kundërshtuar dhe kemi bërë protesta dhe vazhdojmë ta kundërshtojmë si gjykatë, sepse është absurde që nuk di që ekziston kënë bët një gjykatë e tillë e cila është një etnike dhe nuk merret fare me krimet e luftës. Dhe është krijuar nga Kuvendi i Republikës Kosovës? Kuvendi i Republikës Kosovës nuk merret me krimet e luftës, sepse ju e dini dhe e tërë popullata e di që këtu ka pas krime dhe masakra që i ka shkaktu Serbia pushtuesin Kosovë dhe nuk merret fare me të. Dhe qeveria Kurti ka thënë që do të ketë një padi për genocid për Serbinë.
paktën sot ka pasur edhe një iniciativë për të krijuar një për rikthyer institutin. Realisht edhe sa i përket sot çështjes padis ndaj Serbisë për gjenocid, i kemi thënë që duhet të kesh kujdes sepse kanë humb rastin edhe Bosnia Kroacia dhe nuk duhet ngutesh për kur të hysh në një padi. Pra, e keni diskutuar edhe këtë në takë. Kur të hysh në ndonjë padi duhet edhe ta fitosh. Dhe ju do të japni kontributin tuaj për ta fituar këtë? Natyrisht që natyrisht që ne në këtë institutin që ka qenë edhe më herët, por pastaj është 2019 po, pastaj është ka mbet pezull edhe në këtë institutin për hulumtimin e krimeve të luftës, është përfaqësuesi jon, por sot nuk kam mund të shkoj në mbledhjen e parë sepse i kishim këto takimet edhe mbledhjet e kryesisë, ne kemi përfaqësuesin ton edhe në atë institut. Me 12 qershor 2021 do të ketë një aktivitet protestues, kjo është ndoshta edhe kryefjala e kësaj komunikate për media. Thoni që për kohën dhe vendin do të na lajmëroni sërish. Po, do t'ju lajmëroj. Dhe kjo është ftesë për gjithë qytetarët apo është protestë vetëm me veteranëve të UÇK-s? Po, nuk është festë, po është ftesë. jo, nuk e pata. Po, është ftesë për qytetarët apo është vetëm për aktivitet protestues ne kemi çujt dhe mund del se cili, sepse njerëzit dalin edhe është me 12 qershor është edhe dita e qlirimit të Kosovës, por mund dalë se cili qytetar, nuk është e kufizuar kjo. Mirë po do t'ju njoftohem me kohë, edhe për njëri do t'ju njoftohet me kohë edhe për detajet e kësaj. Zotri Klinoaku, faleminderit që ishe në studion e emisionit Imazhi Ditës. Faleminderit për ju. Faleminderit. Të nderuar shikues, para shpicës lajmëruese, do të ketë marketing dhe Imazhi Ditës do të vjen sërish nesër duke filluar nga ora 17. Me ju do të jetë kolegja ime Gentjoana Begolli. Pustina, ju qëndroni me RTK.